Faleminderit shumë, faleminderit TV-sharrit, faleminderit Elsa Production, faleminderit restorant Dora dhe faleminderit të madhët Mega IPTV. Ju falenderojmë gjithve që na keni mbledhë sonte gjithë këngëtarë të Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë dhe festojmë së bashku vitin e ri 2019 me shpresë që viti 2019 t'ju gjenë gjitha familje shqiptare dhe edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, edhe Maqedoni, edhe diaspor, gjitha të mirat e kësaj bote. Faleminderit shumë. Zuar. Zuar. Se sunt aia pe gealope, se sunt aia.